Reysi Rebel ve Kaleb o Arrakis yetim kte. Shikoni, ose kak budur Chelsea, ose ishtën Chelsea vetëm i cili mungon. Të shojim sa do të pëlqejnë kalosh një vjetën dhe më nëherë të rotarë. Qelsin për te! Haq për rastësire! Nëse Vahnik po thotë të vërtetën, Qelsi duhet të jetë akoma këtu. Kontrolloni kështjelën! Duke shumë i mirë. Kam veshur rroba më të vogla se këto. Pse po vesh rroba sa për një klon 200 kile? E po, kështu është moda. E mban mend, duhet të jetosh këtu. Nuk duhet të jem këtu. Unë duhet luftoj Phobosin në Meridian dhe të gjej trashëgimtarin e vërtet të Fronit, i cili është në botën tuaj të veshur në mënyrë qesharake. Kaleb, qen ke goxha cop. Është djalë, gjyshe. Po prit pak sa ta shohësh me rrobat e golfit. Nuk mund të ngrej një kryengritje e veshur si parashut. Au! Ma fal, gjuri ishte? Ku është shoku yt i vogël nga Meridiani? Emri i tij është Blank dhe nuk është shoku im. Dhe mund t'jesh e sigurt se kudo që t'jetë po bën ndonjë gjë. Kutia magjike shiriti. E shikon, shiriti nuk maron kur. Nuk kam para, por motra ime punon në kështjell dhe un kam disa informacione të vlefshme. Po intrigë ti për ta patëveshme? Preferoj kapelen. Hey, Juno! Skateboard 360! Kisha këtu. Blank di shumë, Blank di sekret, ja shet Kalebit. Regu sekret ish falas, ma zek në të lashe. Ngun qelsi, shumë të lashe. Qelsi prangave e pa mundu. E vendosën në vendin e fshet që vathet ta merte e pasit largohesha. More Chelsin? Në regu, vendimi keq. Vathek më shpëtoj jetë. Nëse nuk e kthej këtë, atëre do të vdes. Do të doja të isha në shtëpi. Do të isha më ngrohtë dhe jo e sulmuar nga lakuriqët. Po vdes, Urie, doja një kek të madhë me sheqer. Lakuriqit kanë më shumë frik nga ne se sa ne nga ata. Në rastin të Ntarani, mendoj se është ndryshe. Mjaft me lakuriqit dhe kek. Duhet të bëjmë shumë praktik. Jeni gati, vajza? Kek me recetë.
të duket. Ngrije këtë, për para jush. Cornelia! Tada! Oh, faleminderit për hundën. Cornelia me hund të thyer. Faleminderit, faleminderit shumë. Kjo punë shkoi vërtet shumë mirë. Si thoni ju, vajza? Të paktën nga forret i larguan lakuriqët. Se të mdi diçka në kurriz. Më premton që nuk do të trëmpesh nëse të them se çfarë është? Atëherë ishte një thie flokë. Vajza, duhet të vini të shikoni veshin e re të Kalebit. E kam bërë shumë të lezetshëm, si një aviator i viteve 50. Dhe mendoj se nëse ju të katërta e mbani pa lëvizur, atëherë ai... Vajza, kam lajme të tmerrshme. Ajo ngjalla në kurrizën e Taranit ishte helmuese? Gjallë! Kaleb ka ikur. Kam frikë se është kthyer në Meridian. Çfarë? Çfarë është kjo era? Herën e fundit që e ndjeva këtë erë, më zhdukën patatinat. Blank! Pse do të vi këtu? Kabeli asi nuk e pëlqen. Hej, asnjë nuk e pëlqen. Por diku duhet të shkoj. Mendoj se e di se ku mund ta gjejmë gatrestarin. Duhet të bëhemi përsëri zana magjike. Doja të thoja mbrojtëse. Shpresoja se nuk do ta bënim prapsonte këtë gjë. Mos ke frikë, Tarani. Aty ku do të shkojmë ne nuk ka as lakuriqe, as ngjarje apo as gjëra. Çfarë keni pikërisht ju gocat ndaj vendeve të thata e të ndriçuara mirë? Cesare! Po! Pa dritë, lutem! Trojci! Po çfarë ka veshur ashtu? O, bukur! Blank modern! Jo, porta sekrete! Po, por Kalebi t'ja tregove ku ishte. Ai pakoj, top shumë e mirë. Para thuaj pak, nga e diti ku janë portat? Blank e diti zbon, Blank nuhat, nuhatja është me erë. Ashtu është mërë e djallë. Portat me erë janë të mira për kontrabandistët, apo jo? Nëse Blank u ju atregon, mbyllë, mbyllë. Duhet ambylli, dryshe do t'kalojnë të këshintë. Është njësoj si ti vësh kapakun pas të së dhëmbëve. Po çfarë po them edhe unë, është e qartë që ti nuk e përdorën ndo njëherë pas të dhëmbësh. Nuk mund të besoj që ke veshur ato roba. Blanku duhet të vazhdoj. Jo, Blanku duhet i heqi. Më duhen ato për Kaleb. Nëse e gjej do t'i vikej që nuk e ka gjetur Fobos i pari. Mrekulli, shpela me lakuriq, rrugic me minjë dhe tani do notojmë në kanal. Pse është gjithmonë ka qërësirë këtu? Kemi orarët të ndryshme, të këqinti janë gjithmonë 5 orë para. Miushi e shilë për shkon nga Joan. Hej, është 4 të 5 të më ndrafsh, bolin të roqë e mëngët. Që po flasim për robat, krahët bien shumë në sy. Nuk mendoni kështu? Mendoj se do të na duhet një lloj maskimi, vajza. Aldan, më trëmbe për vdek. E më vjen keq, Kaleb. Nuk lash vend pa të kërkuar. Më thanë se kishe kaluar vetëm. Si të duk ato? Adoleshentët rrinin në terrasa të vogla me rrota skateboard 360. Apo, edhe thoshim pra, në mes të fjalis parë syë. Duket... Bukur! Nëse për dy orë, Chelsea nuk gjendet,
Do e marun punën tënde. Dhe ti do të bësh një udhtim vetëm vajtje në umerën e lirë. Aldan, ka diçka që duhet ta kthej në kështjellë. Aha, e pamundur. Vetëm mbrojtësit e Vellos mund të futen atje. Çfarë treqi po bëni këtu? S'ka rëndësi, pse nuk i ke veshur këto rroba? Përshëndetje, emri im është Aldarn. A do të pëlqente pra të bënim një xhiro me Skyboard 360? Çfarë? Nuk ju dua këtu. Mund të kujdesem vetë për veten. As nuk do të isha këtu nëse ky nuk do të kishte vjedhur Chelsea-t. Prit, prit. Mos po na thuaj që i gjithë faji është i këtij Chelsea-t? E po, po. Po. Sigur të ka ndryshuar, e folura Kalit. Dhe pse po vraponit? Ej, ne po vraponim nga ai. Ej, hajdeni këtu, Kalit, vrapo. O, oh, oficer, u sa ke numrin e këputës? Ju, ku i keni letrat? Rojtës. Ej, ta gji përkuajt e princit Phobos. Chelsea nuk është gjendur. Dhe ti e di e mirë këta. Erdi koha të radhëtar. Ky vend këtu më jep të dridhurat. Fshije qesin dhe largohemi pa u vënë re. Ah, po, kjo është shumë e lehtë me pesë vajza që më ndjekin nga pas. Ej, po nuk po të ndjekim ty, zotri superhero. E pse nuk sollot një thes me macë që ulërasin? Kjo gjëja këtu po më bën të kruem. A është gjë ky insekti i vogël gjakpirës? Ç'mendoj unë. Pusho, ose do ta dëgjojnë ulërimin e taranit deri në shkollë. E dini shpresoj që të jetë lesh ose lino. Nuk e di pse, por fibrat sintetik më japin një lloj si. Në rregull, kemi vetëm 10 minuta kohë. Çfarë treqi po bëni këtu? Thonë që është e pafër. Por ne nuk e dim sigurisht, ndërsa ti e di mirë. Përshëndeti pra komplotistët e tjerë nga ana ime. Në fakt ti këtë mund ta bësh dhe vetë. Të vjen gjumë. Pa përmendur, ishëm tuar.
Hajde na mirë, çfarë do që të jesh? Me nga dalë, me nga dalë. Shukuim vate, këto vajza janë mbrojtësët e Velos. Përshëndetje. Përshëndetje. Ti nuk dukesh si një djalë i mirë. Faleminderit. Ta solla Chelsea. Shumë bo, kërkom gjithandej, e din që nuk është këtu. Rishfaqa s'ka asgjithë mirë. Ose ndoshta po, kam një ide. Lajmëro për një alarm. Çfar? Kërkon di, me di, mbrojtësit në kështjel. Chelsea? Mbrojtësit, mbrojtësit, dim! Shtriju dhe mos lëviz. Se e kanë lënë këtu, dhe pse lajmëroi për alarm. Jo, unë nuk isha unë. Merë këte. Qoja Fobosit, në regull ktheo në punë. Edhe tani pleshta. U ku vajti Hajlin? Në fillim nuk isha e sigurt nëse do të shkonte me ngjyrën e lëkurës, por kisha të drejtë. Je më shumë nga pranvera sesa nga vjeshta. Duket si një kokë rrushi e madhe. Kaleb je qelos. Blank bomba. Mendoja se banorët e tokës ishin të çuditshëm, por tani po filloj të mendoj se janë vetëm femrat.